السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Përkthimi I këtij ajeti është: nuk jeti përgjegjës për udhëzimin e tyre, por Allahu udhëzon këtë dojë, dhe çdo gjë të mirë që shpenzoni është në dobinë tuaj. Ju nuk shpenzoni asgjë përveç se për të kërkuar pëlqimin e Allahut. Dhe çdo gjë të mirë që shpenzoni do t'ju rikthehet e gjitha dhe juve nuk do t'ju bëhet padrejtësi. Ky ajet, siç është e qartë, Allahu I Madhërisëm ka porositur në këtë ajet që udhëzimi I njeriut dhe ardhja e tij në rrugën e drejtë, në atë rrugë e cila e çon te destinacioni përfundimtar, dhe më pas qëndrueshmëria e tij në atë rrugë dhe gjithashtu mos devijimi I tij dhe që ai të shoh fundin e mbar. Të gjitha këto janë vetëm me bekimin e Zotit të Madhërisëm dhe këto janë vetëm punë të Allahut. Ne dikujt mund t'i tregojmë rrugën e mirësisë, por nuk është e thënë që ne edhe mund ta sjellim atë patjetër në atë rrugë edhe ta mbajmë të qëndrueshëm. Këtë punë e ka marrë përsipër vetë Allahu I Madhërisëm. Dhe ai që përpiqet
për t'ju afruar Allahut të Madhërisëm, për të ndjekur atë rrugë, edhe pastaj edhe lutet për të, edhe Allahu i Madhërisëm e bekon atë dhe një njeri i tillë arrin të destinacioni. Prandaj është e domosdoshme që ne pasi kemi gjetur udhëzimin, të përpiqemi të ndjekim rrugën e Allahut ashtu siç na ka thënë ai, edhe për këtë edhe të lutemi. Dhe në këtë rrugtim të tregojmë qëndrueshmëri, edhe Zotit t'i kërkojmë bekime në mënyrë që të shohim një fund të mbar. Dhe asnjëherë dobësia jon të mos na devijoje nga rruga e Allahut. Së dyti, Allahu i Madhërisëm në këtë ajet tha se ju duhet të jepni në rrugën e Zotit nga paratë tuaja të pastra, edhe kjo do të jetë në dobin tuaj. Allahu i Madhërisëm thot: "Wa ma tunfiquna min khairin fali anfusikum." Që çdo gjë të mirë që ju shpenzoni në rrugën e Allahut, dobia e saj do t'ju rikthehet juve. Zoti nuk mban borxhe, madje u kthen njerëzve duke e shumë fishuar, ashtu siç një bujk që hedh farat në tokë. Një naiv duke e parë bujkun edhe mund të thotë se ai po bën një punë të kohët, pasi të gjitha farat po i hedh në tokë, por një që ka mend e di shumë mirë që këto fara që hidhen në tokë mund të kthehen duke u shumë fishuar jo vetëm në mira, por në miliona. Përveç se nëse bujku për shkak të ndonjë fatkeqësie nuk arrin të shohë të korrat. Prandaj parat që shpenzohen në rrugën e Zotit, ato para që janë fituar me djers dhe në mënyrë të pastër, ato mund t'i kthehen robit duke u shumë fishuar në qindra mira, edhe në fakt edhe i kthehen. Ahmedianët vazhdimisht më shkruajnë, tregojnë përvojën e tyre se si ata kanë sakrifikuar në rrugën e Zotit dhe si Zoti i Madhërisëm u ka shumë fishuar. Ka nga ata që janë me besim të dobët, ka nga ata që janë të sapo antarësuar, edhe ata thonë që ne e nisëm këtë rrugtim thjesht duke bërë provë për ta parë se deri ku Zoti na e shumë fishon. Edhe Zoti i Madhërisëm edhe ata i bekon, edhe atyre u forcon besimin. Po shumica dërmuese janë nga ata të cilët e kuptojnë domethënien e këtij ajeti, pra wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, që ju çdo gjë që shpenzoni në rrugën e Allahut e shpenzoni vetëm duke kërkuar vëmendjen e Allahut, pëlqimin e Allahut. Pra shumica dërmuese janë të tillë, dhe ata kur shpenzojnë për nevojat e besimit, shpenzojnë për të fituar pëlqimin e Allahut. Zoti i Madhërisëm, duke përkufizuar besimtarin e vërtet, tha që ai shpenzon për të fituar pëlqimin e Allahut, edhe Allahu i Madhërisëm padyshim di gjendjen e zemrave të tyre, të njerëzve të tillë. Edhe këta njerëz kur shpenzojnë për të fituar pëlqimin e Allahut, edhe shohin bekimet e tij, se si Zoti u pranon sakrificat dhe më pas u kthen duke e shumë fishuar. E kjo gjë pastaj ata i shton akoma më shumë në besim. Prandaj Allahu thot, unë nuk mbaj borxhe. Ju që shpenzoni për mua nga paratë tuaja të pastra për fen time, vetëm sepse unë ju kam porositur, ai thot që unë do t'ju rikthej duke e shumë fishuar. Kushti është që paratë tuaja duhet të jenë të pastra.
Prandaj njerëzit që jetojnë në këto vende të zhvilluara, sidomos, duhet të jenë të vëmendshëm, të vetëdijshëm që të fitojnë paratë e pastra, nuk duhet të mashtrojnë institucionet shtetërore duke bërë deklarime të rreme që edhe po fitojnë paratë, edhe kanë bërë deklarime të rreme për të përfituar ndihmë ekonomike. Njerëzit e tillë as nuk e kryen detyrën që kanë si shtetas, edhe gjithashtu vllaborojnë ose marrin në mënyrë të padrejtë taksat e taksa paguesve, dhe kështu bëhen edhe pengesë në realizimin e disa projekteve të shtetit që shteti mund të realizojë ato projekte përmes atyre parave. Dhe mbi të gjitha, duke bërë gjithë këtë, konsumojnë një gënjeshtër, dhe e gjithë kjo do t'i largojë akoma më shumë nga paratë e pastra. Pastaj paratë e papastra janë edhe ato të cilat njerëzit i fitojnë në mënyrë nëpërmjet rrugëve të paligjshme që Zoti i Madhërisëm na i ka ndaluar. Pra Allahu i Madhërisëm thotë që unë jo vetëm që ju apranoj paratë e pastra që ju shpenzoni në rrugën time, por edhe ju a kthej duke i shumë fishuar në mënyra të ndryshme. Allahu i Madhërisëm asnjëherë nuk i bën padrejtësi askujt, është vetë njeriu i cili duke bërë lloj-lloj padrejtësish, duke shkelur porositë e Zotit në mënyra të ndryshme, e dëmton veten. Me bekimin e Zotit, njerëzit që fitojnë bekimet e Allahut, njerëzit të cilët e kuptojnë domethënien e këtij ajeti në botë, ka qindra mira ahmedian. Sot do të përmend vetëm disa prej tyre, shembujt e tyre, këto sakrifica dhe këta shembuj ne shohim që nga koha e Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Lexojmë ngjarjet e tyre dhe sot e kësaj dite e shohim me sy, edhe dëshmojmë që këto sakrifica nuk janë vetëm në histori, por edhe sot e gjithë ditën, si ahmedianët në kohë vështirësie bëjnë rrëfejnë sakrifica të jashtëzakonshme financiare, nga që sot do të shpall vitin e ri të Tehrik e Jadidit. Duke u referuar kësaj, do të përmend disa ngjarje besimnxitëse të sakrificës financiare të ahmedianëve. Nga Sierra Leone, një misionar i xhamatit shkruan që në rajonin Lonso është një antar i ri i xhamatit, Komara Sahibi, të cilit kur i kam treguar rreth Tehrik e Jadidit dhe rreth bekimeve të çandave, ai përveç se dha çandan am, edhe gjithashtu dha edhe çandan e Tehrik e Jadidit. Ai kishte shumë pak para, ishte njëri i varfër, edhe ato parat blinte oriz për muajin, edhe ato i dha në Tehrik e Jadid. Pas disa ditësh i njëjti zotëri erdhi edhe më tha, ashtu siç e kam dhënë kontributin e Tehrik e Jadidit, të nesërmën firma më tha që të kemi ndruar departamentin. Edhe në këtë departamentin e ri kam rrogën e 2 fisht, kam edhe bonuse të tjera. Dhe unë besoj që këto janë bekimet e kontributeve financiare, dhe Allahu i Madhërisëm me bekimin e tij më ka treguar se si ai i shumë fishon sakrificat, parat që ne japim në rrugën e tij. Këto që thjesht dëgjoja deri më tash, e kam parë edhe vetë. Më pas, ai thot që tashmë çdo muaj përveç çandamit do të jap edhe çandan e Tehrik e Jadidit. Nga Sierra Leone, misionari i rajonit Port Loko shkruan, shikoni ngjarje se pavarësisht nga varfëria, si
ata sakrifikohen dhe si më pas Allahu i Madhërisht i bekon dhe u ashton në besim. Ngjarja është kështu, thot që është një fshat Sanda Mablen Toro, edhe aty jeton një ahmedian Muhammed Sahibi. Ai kishte bërë një premtim të jepte si kontribut në Tehrik e Jadid. Kur erdhi fundi i vitit, tha që unë përveç ca gota orizi nuk kam asgjë tjetër. Kishte një kile gjysmë oriz, dhe ai ato i shiti dhe plotsoi kontributin e Tehrik e Jadidit. Thot të nesërmën mua nga një i afërm mi im më dërgoi një thes oriz edhe disa para si dhurat. Unë habita që për një ditë Zoti i Madhërisëm më ktheu orizin që kisha dhënë në 100 kile, pra në 1 kuntal, edhe më pas më dha edhe disa para. Misionari i xhamatit nga Guinea Bissau shkruan një ngjarje tjetër që tregon si njerëzit e varfër sakrifikojnë dhe si Zoti i Madhërisëm i bekon. Është një antar i xhamatit në xhamatin Kobodo, Dejalu Sahibi, kur ati i treguan rreth Tehrik e Jadidit, me njëherë futi dorën në xhep dhe kishte 1000 sifa në xhep edhe të gjitha i pagoi në Tehrik e Jadid dhe tha që me këto po shkoja në treg dhe doja të blija ushqim për fëmijët. Por në shtëpi u kthye duar bosh dhe nuk kishte ndonjë gjë, as lekët. Mori rjet peshkimi dhe doli për peshkim. Ai thot që brenda një ore Zoti më solli 73 kg peshk dhe mu mbush krejt rjeti i peshkimit. Aty ishin edhe peshkatar të tjerë, edhe më pan me habi dhe më thanë sa fatlum që je, brenda një ore ke zën kaq shumë peshk që ne nuk i zëm gjithë natën. Atëherë besova dhe mendova këtë dhe u thash që këto janë bekimet e kontributeve në rrugën e Zotit. Unë para një ore kisha dhënë gjithçka që kisha, dhe më pas ai përsëri u kthye në shtëpinë e misionit, nga që tashmë kishte edhe lek më shumë, dha kontribute shtesë. Shikoni, të varfër janë, por sa të zemërgjerë janë. Kur Zoti i bekon, atyre nuk u ngushtohet zemra edhe nuk u shtrëngohet dora, por japin edhe më shumë. Bohen edhe më shumë bujar në mënyrë që Zoti t'i bekoj ata edhe më shumë. Amir Sahibi i Kangos shkruan që nga rajoni Bindo Nidu, misionari lokal u tha antarëve të xhamatit për Tehrik e Jadidin dhe tha, dhe në fakt unë kam porositur xhamatit që sa më shumë antar duhet të marrin pjesë në këtë ark. Kur misionari në fjalë u tregoi fshatarëve këtë gjë, porosin time, fshatarët nuk kishin asgjë për të dhënë. Janë njerëz të varfër, por ata thanë, o burra, ne diçka do të japim, dhe ata shkuan në pyll, prejnë dru, e bën qymyr edhe mbushën thaset me qymyr. Aty në fshat nuk ishte asgjë, askush që t'i blinte, dhe bën një udhëtim me varka, dhe aty në Kongo ka shumë lumenj, edhe bën një udhëtim shumë të vështirë, dhe shkuan në një qytet, shitën gjitha thaset dhe fituan 96.000 frank sifa, dhe të gjitha ato i sollën në xhamat si kontribut për Tehrik e Jadid. Janë njerëz të çuditshëm, edhe Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam kishte thënë që unë habitem nga niveli i sakrificës së tyre. Të tillët janë edhe këta. Niveli dhe standardi i sakrificës së këtyre njerëzve të varfër përkon ngjason edhe me
me kohën e Hazrat Kalifit të dytë, kur ai thoshte që shikoja njerëz që kishin vetëm vezë, ata si vezë sillnin si kontribute, dhe kishin dikush kishte diçka tjetër, vetëm atë gjë thosh sillte si kontribut, vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut. Nga Gini Besau, misionari i xhamatit shkruan: në vendin ton është një fshat i largët që quhet Kabukre, dhe aty jeton një zonjë ahmediane 50 vjeç. Është shumë e varfër, nuk ka asnjë mundësi të ardhurash. Thot, para disa ditësh kur po u bënim thirrje njerëzve për kontributet në Tehrik e Jadid, ajo bëri një jetë që unë nuk kam një gjë, kam vetëm një pul, një zog, edhe do ta rris këtë dhe do ta shes dhe do ta jap kontribute në Tehrik e Jadid. Pas pak kohë aty u përhap një sëmundje te pulat, edhe pula e saj u smur. Të afërmit i thanë që kjo do të ngordh, prandaj there. Ajo tha se jo, nuk do ta therr. Tha, ju luta Zotit, o Zot, nuk kam asgjë përveç kësaj, më ndihmo dhe shpëtoje këtë. Ajo thot që kur u qova në mëngjes të nesërmën, ishte shëndoshë mirë dhe e priti gjersa u formua, dhe më pas ja shkoi në xhamat dhe ja dha misionarit, duke thënë se ky është kontributi im në Tehrik e Jadid. Njerëzit thonë se ne nuk shohim shenjat e Zotit. Nëse duan të shohin dhe kanë sinqeritet dhe kanë kontakt me Zotin, Zoti patjetër u tregon. Këto janë shenja të vogla që njerëzve u ashtojnë besimin. Një tjetër shembull të sjelljes së Zotit vjen nga Tanzania, nga rajoni Marar. Misionari i xhamatit thotë që është një ahmedian i ri, Rashid Hussein Sahibi, i cili ka një ushqimore të vogël. Ai e kishte përmbushur premtimin e tij për kontributet në Tehrik e Jadid, por në fund të vitit, kur misionari i xhamatit bëri thirrje që ata që kanë mundësi mund t'i japin edhe më shumë, Zotëria në fjalë, pavarësisht se nuk ishte në këtë grup, edhe përveç kësaj, atë ditë ai kishte edhe gjendje të dobët financiare. Në dyqan kishte një mall për të cilën nuk priste që do të shitej shpejt. Megjithatë, ai kishte 3000 shilling dhe të gjitha ja dha në misionarit për Tehrik e Jadid. Të nesërmën erdhi te misionari dhe tha se ndodhi një ngjarje e çuditshme, pavarësisht se unë nuk kisha një mall që mund të shitej shpejt, edhe i dhash ato kontribute për Tehrik e Jadid. Allahu i madhrishëm, për shkak të bekimit të kontributeve, më ndihmoi në mënyrë të jashtëzakonshme. Gjatë drekës më erdhi një klient i cili më bleu gjithë mallin, për të cilin unë mendoja se nuk do të shitej shpejt sepse nuk ishte arsye. Dhe kështu unë fitova 23.000 shilling. Dhe mendoj se të gjitha këto janë bekimet e kontributeve në Tehrik e Jadid. Nga Afrika Qendrore është një qytet Bangi, dhe aty është një ahmedian, Ajana Sahibi. Edhe ngjarja e tij është interesante. Shikoni se si Allahu i madhrishëm forcon besimin njerëzit, robërit e tij. Ky është ahmedian i sapo antarësuar. Ai thot që kam 8 apo 9 muaj që kam pranuar xhamatin, dhe gjatë kësaj periudhe kam sjell shumë ndryshime pozitive. Vazhdimisht shkoja në namazin e xumas, edhe çdo të premte ndiqja edhe hutben e kalifit të xhamatit. Dhe thot, një ditë kur po dëgjoja kalifin e Imam Mehdiut, i cili thoshte që ai që shpenzon në rrugën e Allahut nuk varfërohet, madje Zoti ja shumë fishon pasurinë. Atëherë
kur misionari i xhamatit bënte thirrje edhe për Tehrik e Jadidin, i thash që do ta shoh sot se si ndodh kjo. Unë kisha vetëm 500 frank në xhep, të gjitha ja dhash misionar sahibit. Edhe isha i mendueshëm që çfarë do të haja në darkë. Më pas më kujtua përsëri fjala e kalifit e Imam Mehdiut që Zoti e shumëfishon atë që jepet në rrugën e tij. Dhe nga që tani kisha dhënë 500 frank në rrugën e tij dhe thash do ta shoh se si këto para shtohen, nga që ishte Ahmedian i ri, nuk kishte akoma besim të përsosur, por pavarësisht kësaj kishte një jetë pastër dhe thot që për 3 ose 4 orë qëndrova në xhamat. Gjatë kësaj periudhe më mori në telefon një i afërm dhe më tha kam disa diamante edhe dua të vinë në qytetin tënd, unë nga që nuk njoh dikë, ti të më ndihmosh. Nga që në këtë zonë bëhet edhe tregtia e diamanteve, kështu që ai erdhi edhe e çova te një tregtari i diamanteve dhe pasi i afërmi im ja shiti diamantet, ishte shumë i gëzuar edhe ai më dha si dhurat 27.000 frank si dhurat, pra edhe jo vetëm kaq, por edhe ai të cilit ai ja shiti frankat më dha thot ky 10.000 frank të tjera. Kështu që pash që unë kisha dhënë 500 franka dhe Zoti i Madhrishëm brenda disa orëve më ktheu 37.000 franka. Kështu që kjo më shtoi shumë besimin. Nga Anglia një zonjë shkruan që shikoni se si Allahu i Madhrishëm ja shtoi besimin edhe kësaj zonje. Ajo thot që unë e kisha plotësuar kontributet, pra i kisha dhënë kontributet në Tehrik e Jadid, por presidentja e xhamatit lokal më bëri thirrje që akoma nuk e kemi arritur targetin, kemi nevojë për më shumë kontribute. Ata që kanë mundësi le të japin. Unë kisha disa para, mirë po kisha për të shpenzuar për një punë tjetër, edhe nuk doja të jepja. Më pas më erdhi në mendje dhe të gjitha i dhash përsëri në Tehrik e Jadid. Të nesërmën kur pash llogarinë time të bankës, u habita që 4 fish më shumë nga ato që kam dhënë dje, puna ime më kishte kredituar në llogarinë time, edhe për këtë shumë unë kursesi nuk e prisja. Pra Zoti i Madhrishëm ndihmon jo vetëm njerëzit që janë në Afrikë, por edhe këtu, edhe kështu u forcon besimin. Amir sahibi nga Burkina Faso shkruan që në Kolo është një antar i xhamatit Savada sahibi, ai çdo muaj në Tehrik e Jadid jepte nga 100 frank. Një ditë dikush i dha 3 qengja në dhurat, edhe ai njërin prej atyre dha në Tehrik e Jadid. Zoti i Madhrishëm kaq shumë e begatoi sa që sot ai është pronari i një tufe të madhe baktish. Edhe tani jo vetëm që nuk jep më 100 frank për muaj, por 1000 frank në çdo muaj në Tehrik e Jadid. Një tjetër shembull të sinqeritetit dhe të besnikërisë në ka dërguar nga Benini, misionari i xhamatit. Ai shkruan se zona lokosa e Beninit pësoi përmbutje të shumta. Rrugët u mbyllën, disa xhamate kontaktuan përmes telefonit, por nga që kjo është një zonë kufitare, me shumicën e xhamateve nuk bëhe asnjë kontakt. Misionari lokal sugjeroi të merrnim ndihmën e policisë, pasi ata kanë motoskaf, dhe kështu ne mund të arrijmë të takojmë antarët e xhamatit për të parë se si është gjendja e tyre. E kontaktuam policinë, e cila na lejoi të përdornim motoskafët
me kushin që të lëviznim me naftën tonë. Sidoqoftë, kur mbritëm në një xhamat dhe takuam presidentin e xhamatit të atij fshati, ai filloi të qante. Ishim të vetëdijshëm se ai me siguri pati humbje të mëdha. Arat duhet i ishin shkatruar dhe ati kishte rënë edhe muret e një dhome. E ngushëllova duke thënë të mos mërzite edhe se Zoti është i madh dhe do t'ia largonte humbjen. Por ai mu përgjigj, jo, nuk qaj për humbjet financiare. Para se të vinin përmbytjet, kisha mbledhur çandat pra kontributet financiare të mia për arkën e Tehriki Jadidit dhe prisja të më vinte misionari i xhamatit që t'i dorëzoja ato, por u mbyllën rrugët për shkak të përmbytjeve dhe ngela i shqetësuar. I lutesha Zotit se pak ditë kishin mbetur në mbylljen e vitit dhe nuk gjej mundësi t'i çoje çandat xhamatit. O Zot, hap ti në një rrugë për mua, i lutesha. Sot që keni ardhur ju dhe nuk më pyetet për çandat, por për gjendjen time, nuk u përmbajta dot nga emocioni dhe nga fakti se sa shpejt Zoti më dëgjoi lutjen që ta përmbushja detyrën time. Pra, ai nuk shqetësohej për humbjen e vet, shqetësohej vetëm për premtimin që ai do ta përmbushte në rrugën e Allahut, për sakrificën që ai do ta bënte për ta tërhequr vëmendjen e Allahut. Edhe nuk po bëhe ajo, për këtë ai shqetësohej. Nga India, sekretari i Tehriki Jadidit Ibrahim Sahibi shkruan që vjen nga provinca Karnatak, edhe në këtë shembull kemi shembullin e sjelljes së Zotit me anëtarët e xhamatit. Është një Ahmedian në Bangalore i cili punon në një kompani dhe merrte 20,000 rupi në muaj. Edhe ai thotë që kisha lexuar një porosi të Hazret Kalifit të dytë që e kishte bërë ai në atë kohë, që anëtarët e xhamatit përpiqeshin të jepnin gjysmë rroge në Tehrik e Jadid gjatë gjithë vitit. Pra, një gjysmë rroge për gjithë vitin. Dhe edhe ai bëri të njëjtin premtim. Ndërkohë anëtarët e shtëpisë i thanë që ke bërë një premtim të madh edhe është e vështirë. Mirë po, ai u kishte thënë që Hazret Kalifi i dytë tha që derisa njeriu nuk bën përpjekje të madhe, engjëjt e Zotit nuk luten për të dhe nuk i ndihmojnë atë. Edhe ai thotë që tani pasi e plotsoi premtimin, ai gjeti një punë tjetër, një kompani tjetër ku tashmë fiton 1.270.000 rupi për një muaj. Pra rroga e tij. Nga India përsëri, nga shteti Kerala, sekretari i Tehriki Jadidit i xhamatit shkruan që në Kerulaj kemi një antar të xhamatit i cili ka një standard shumë të lartë në sakrificat financiare. Ai ka një biznes të mobiljeve dhe kur sekretari i financës i xhamatit udhëtoi në këtë shtet, ai ja tregoi ndërmarrjet e tij duke thënë që lutuni këtë ditë se nuk kam të ardhurat mjaftueshme, edhe bën edhe një dua aty. Sidoqoftë përsëri ai kishte bërë premtimin 1.500.000 rupi që të paguante në Tehrik e Jadid për gjatë gjithë vitit. Tani në 2 muajt e fundit ishte shumë i shqetësuar nga që nuk i kishin shkuar punët siç duhej. Edhe vetëm 200.000 kishte paguar deri më tani. Edhe ai edhe mua më ka shkruar për lutje në vitet e fundit të tetorit, edhe përsëri më shkroi letrën që lutuni që ta përmbush premtimin tim. Edhe pas dërgoi këtë letër, pak orë kishin kaluar që një shumë e madhe parash i erdhën në llogarinë e tij, që ai nuk e priste për shkak të një biznesi që kishte realizuar diku, dhe ajo ishte aq e madhe sa që jo vetëm që e përmbushi premtimin, por i erdhi në ndihmë edhe për biznesin.
në punë të tjera. Nga Benini në rajonin Nati, misionari i xhamatit shkruan, xhamati quhet Këtëmpoti, pra është një fshat, dhe aty është një antar i xhamatit, kur ati thot misionari i thash për Tehrik e Jadidin, ai më njëherë më dha 3000 frank sifa, dhe u habita sepse deri më parë ai nuk kishte dhënë asnjëherë më shumë se 500 sifa, dhe pyeta cila ishte arsyeja, edhe ai më tha që isha shumë i ngathët në kontributet financiare dhe gjithmonë shikoja vetëm humbjet, arat nuk më jepnin të korat siç duhej, dhe vendosa të shikoja se si kontributet financiare në rrugën e Zotit do të më sjellin bekime. Dhe herën e fundit kur kam dhënë kontribute, kam parë vetë që Zoti i Madhërisëm nga e padukshmja na ndihmon, na jep bereqet në të korrat, edhe derisa e kam provuar vetë, nuk doja të prisja të më thoshit për këtë gjë, edhe vetë e kam dhënë 6 fish më shumë këtë herë kontributet. Nga Kanadaja kemi një shembull nga radhët e të rinjve. Presidenti i xhamatit të Vancouverit shkruan: në tetor u bëm thirrje antarëve të xhamatit që të përmbushnin premtimet e tyre për qendat në Tehrik e Jadid, pra për kontributet në Tehrik e Jadid. Edhe fëmijët nuk qëndruan mbrapa, edhe të rinjt treguan sakrificë shembullore. Një vajzë që sapo kishte mbaruar studimet e inxhinierisë, kishte mbledhur disa para. Ajo të gjitha i dha për Tehrik e Jadidin. Ajo kishte dhënë mjaft intervista për punë, por pa sukses. Por ditën kur i dha çandat, të nesërmën i erdhi telefonat për një intervistë pune. Pas intervistës, kur u kthye në shtëpi, ishte mjaft e gëzuar, pasi kishte shkëlqyer dhe kishte vetbesim të lartë, sikur një fuqi nga e padukshmja po e ndihmonte. Mjaft njerëz kishin dhënë intervistë për këtë vend pune, dhe rezultati do të dilte vetëm para vitit të ri. Por nuk kaluan 2 ditë që asaj e erdhi telefonata e dytë nga kompania se ajo e kishte siguruar punën dhe se do ta fillonte nga shkurti i vitit 2020. Pas një dite i erdhi edhe një telefonat tjetër, ku kompania i tha se të tjerë do të fillojnë nga shkurti 2020, por ajo mund ta fillonte punën që nga nëntori i këtij viti. Vajzës i është forcuar besimi, pasi vetë pa bekimet e Allahut të Madhërisëm. Shembujt e sakrificës financiare në rrugën e Zotit në xhamatin ton tashmë janë në çdo vend të botës. Dhe në çdo vend të botës Zoti i Madhërisëm tregon shenjat e bekimeve të tij pas sakrificave financiare. Një Ahmedian që quhet Zahir Sahibi është nga qyteti Bukhara i Uzbekistanit, por shkon në Moskë për të punuar. Punon për pak kohë dhe kur mblet sa para kthehet përsëri në Uzbekistan. Gruaja e tij në fillim pati ngurrim për të bërë bejtin, por kur studioi dhe bëri edhe lutje, u bë edhe ajo antare e xhamatit. Para pak kohë, xhamati vendas i kujtoi Zahir Sahibit për çandat në Tehrik e Jadid dhe i tha t'ia thoshte edhe bashortes që edhe ajo të merrte pjesë në arkat Tehrik e Jadid dhe Vakf e Jadid. Zahir Sahibi thot se këto ditë ai punon me taksi në Uzbekistan, kurse gruaja është rrobaqepse. Të dy bashortet e kanë si parim, i ndajnë të ardhurat në 3 pjesë. Një pjesë e lënë për fëmijët, një për shtëpinë edhe një tjetër caktojnë për kontributet në rrugën e Allahut të Madhërisëm. Ata thonë se jetojnë një jetë mjaft të lumtur dhe edhe punët e shtëpisë shkojnë shumë mirë. Që kur kam filluar të jap kontributet financiare në rrugën e Zotit, shton Zahir Sahibi, Zoti më ka bekuar në mënyrë të veçantë. Tani më kaq shumë bereqet në të ardhurat e mia,
kam kaq shumë bereqet në të ardhurat e mia që nuk kisha pasur asnjëherë në vitet e kaluara. Po nga Rusia, misionari i xhamatit thotë që në Moskë është një antar i xhamatit që quhet Raslan Sahibi që punon si kuzhinier. Para pak kohe ai mori një kredi të madhe për të ndërtuar shtëpinë dhe prej shumë kohe punonte, bënte 2 punë që ta shlyente borxhin. Dhe një ditë ai mori në telefon misionarin dhe tha që më njëherë dua të paguaj çantat e mia, pra kontributet. E pyeta, thot misionari Sahibi, dhe për arsyen, edhe ai tha që aty ku ai punonte, jo këtë punë, por një punë tjetër që ai bënte më përpara, punëdhënësi nuk i kishte paguar shumë muaj, edhe ai kishte humb shpresën dhe papritmas ai punëdhënësi më parshëm e mbori në telefon dhe e lajmëroi që të vinte e t'i merrte gjitha rrogat që kishte lënë. Edhe nga kjo ai tha pata dëshirë që së pari të caktoja një pjesë për rrugën e Allahut. Edhe për këtë arsye e kishte marrë në telefon misionar Sahibin, edhe donte të vinte sa më shpejt për ta paguar çantat. Nga Gjermania kemi një vajzë e cila shkruan që isha shtatzëne prej 2 muajsh, tashmë ajo ka lindur edhe djali është 2 vjeç, por po flet për një ngjarje kur ajo ka qenë shtatzën. Dhe thotë që atëherë kisha premtuar që gjatë gjithë shtatzënisë çdo muaj do të jap 100 euro në Tehrik e Jadid. Edhe të 7 muajt alhamdulillah kaluan shumë bukur pavarësisht nga disa pengesa të vogla, edhe me bekimin e Zotit linda një djalë. Edhe ndërsa premtimin po e përmbush deri më sot, edhe vetëm Zoti më ka bekuar të përmbushja këtë premtim deri më sot. Shikoni që në këtë pjesë të botës ku njerëzit po largohen nga Zoti, po humbin besimin në Zot, këtu Allahu i Madhrishëm po i bekon ahmedianët duke u treguar shenjat e tij dhe duke treguar vërtetësinë e xhamatit. Nga Latvia, misionari i xhamatit shkruan që Vahidu Sahibi është në Lituani, është në Latvi, edhe ai me origjinë është nga qyteti Bukharas i Uzbekistanit. Para pak vitesh pranoi xhamatin me bekimin e Zotit, po përparon shumë në sinqeritet dhe duke parë sjelljen e tij në familje, edhe gruaja e tij vitin e kaluar e pranoi xhamatin. Ai thotë që misionar Sahibi thotë që ai më mori në telefon dhe më tha që 6 muaj punoi në Uzbekistan dhe 6 muaj punoi në Rusi. Edhe këtë vit në Bukhara, pra në qytetin Bukhara, kisha bler një apartament, edhe për këtë mu desh ta shisja edhe makinën që kisha. Kur shkova në Rusi, mendova le të bëj një tregti me Allahun e Madhrishëm, edhe fillova të jepja kontributet rregullisht, edhe doja që të kisha përsëri një makinë. Me bekimin e Zotit, Zoti më ka bekuar kaq shumë në punët, saqë përveç shpenzimeve të shtëpisë më dilin edhe shumë para, edhe më pas bleva një makinë që është më e mirë se sa që kam pasur makinën më përpara, të cilën e shita për ta bler ose për të shtuar në fondet për të bler një apartament. Thotë që unë asnjëherë nuk kam pasur bereqet kaq shumë se sa kam sot, edhe gjithë kjo jam i bindur që thotë që për shkak të bekimeve të sakrificave financiare në rrugën e Zotit. Nga Gini Besau, misionari i xhamatit shkruan që Idris Sahibi është antar i xhamatit dhe është ahmedian i lindur. Por pavarësisht nga ky fakt, edhe pavarësisht se vazhdimisht i kemi thënë për të dhënë kontribute financiare, edhe nuk merrte pjesë. Ai kishte filluar një biznes të bloqeve betoni, edhe vetëm humbje shikonte. Një natë 40 thas cemento i bëri beton, bloqe betoni, edhe të gjitha ato u shkatruan për shkak të shiut që kishte rënë atë natë.
Një natë pa babain e tij në ëndër, I cili e pyeti, a ke paguar çandat, pra kontributet? Të nesërmën ai më njëherë shkoi në xhamat dhe I tha misionar sahibit që ju kishit kërkuar kontributin e Tahrik e Jadid, tani un kam vetëm 2000 frank dhe këto dua t'i jap që tani. Edhe të nesërmën Allahu I Madhrishëm e ka bekuar në atë mënyrë që ju shlye edhe ajo humbje, sepse bëri marrëveshje me një klient I cili ka paguar 800.000 frank sifa, edhe ai shleu edhe borxhet, edhe tashmë I ka bërë edhe testamentin, edhe Zoti kështu ja shtoi besimin. Nga ishulli Majote është një antar I xhamatit I cili nuk kishte në një punë të rregullt, por pra Ali Muhammad Saibi, por ai thotë që kur e kam filluar të paguaj kontributin e Tahrik e Jadid, çdo herë kam pasur punë rregullisht. Ky është një xhamat I ri që u themelua para pak vitesh, por ama në besim edhe në sinqeritet po përparon jashtëzakonisht shumë. Pastaj shikoni se në çfarë mënyrash të ndryshme antarët e xhamatit përpiqen të japin kontribute dhe të fitojnë pëlqimin e Zotit të Madhrishëm. Habitesh duke parë sinqeritetin dhe sakrificën e tyre. Emir sahibi I Indonezisë shkruan, në bantan të Indonezisë është një Ahmedian, Oriano sahibi, I cili jeton vetëm. Gruaja I ka vdekur, merret me buqësi, është një njeri I varfër. Fëmijët I ka të martuar, gruaja nuk jeton. Ai ndihmon shpesh misionarin e xhamatit në tabligh dhe terbiyat. Ai ka një art të vogël dhe si çdo bujk tjetër, të ardhurat I ka vetëm pas çdo 3 a 4 muajsh. Megjithatë, kontributet financiare I jep muaj për muaj. Njëherë misionari e pyeti se për sa kohë që të ardhurat I merr pas 3 a 4 muajsh, si arrin t'i jap kontributet financiare në rrugën e Zotit çdo muaj rregullisht. Duke u përgjigjur, ai tha, kam krijuar një metodë pune vetëm që çandat t'i jap çdo muaj rregullisht. Një pjesë të arës sime kam përcaktuar për të mbjellë vetëm banane, dhe bananet I mbolla me pauza kohore. Disa I kam mbjellë në një kohë, e disa pas një muaj, e disa të tjera një muaj pas kësaj pjese të dytë, e me radhë. Banania nga që bëhet gjithë vitin, unë çdo herë kam pemë me banane të pjekura, të cilat I vjell dhe I shet në treg. Të ardhurat që më vijnë nga bananet, të gjitha I jap në rrugën e Zotit. Po nga Indonezia, Amir sahibi shkruan që në xhamatin Pasir Pengaria është një antar I xhamatit që është sapo I antarësuar. Gruaja akoma e kundërshton fort, por ai tregohet shumë I qëndrueshëm. Kur filloi viti I ri I Tahrik e Jadidit, misionari I xhamatit I tregoi rreth rëndësinë e kësaj arke, dhe ai bëri premtimin që do të jepte 500.000 rupi indoneziane. Kjo shumë pavarësisht se është e vogël, sepse vlera e rupisë indoneziane është e vogël, por për të ishte shumë e madhe. Dhe misionar sahibi I tha që të mendonte mirë sepse ishte premtimi I madh. Ai punon si mësues I jashtëm edhe merr një rrogë shumë të vogël, dhe kur erdhi muaji I Ramazanit edhe kur përsëri bëra thirrje, thot misionar sahibi, për Tahrik e Jadidin, ai të gjitha një ditë I pagoi për një ditë dhe tregoi arsyen që dikush I kishte dërguar një zarf si dhurat, disa para, edhe ai nuk e hapi zarfin, edhe erdhi direkt tek misionar sahibi duke thënë që këto do të jenë kontribute nga ana ime për Tahrik e Jadidin. Edhe ato ishin fiks aq sa ai kishte premtuar, pra 500.000 rupi indoneziane. Shikoni pastaj edhe fëmijët se si po burmosen në xhamatin e Mesiut të premtuar alayhis salatu wassalam me frymën e sakrificës.
Misionari I Ghanës shkruan që para disa kohe kur dhe mbajta hutben për Tehrik e Jadidin dhe për sakrificat financiare dhe theksova që edhe fëmijët duhet të burmosen me ndjenjen e sakrificës dhe të japin vetë me dorën e tyre. Gjuman tjetër më erdhi një djalë I cili mund të ishte 9 a 10 vjeç. Më solli pak para dhe tha që këto janë nga ana ime për Tehrik e Jadid. E pyeta nga ke marr. Më tha I kam kërkuar prindërve, por ata nuk më kanë dhënë, ndoshta nuk kanë pasur prindrit. Edhe tha pas kësaj fillova të punoja në një dyqan dhe kjo është pagesa që kam marr pas një pune disa ditore. Nga Sierra Leone, misionari lokal Beshiru Sahibi shkruan në fshatin Serabo kur u bëra thirrja antarëve të xhamatit për kontributet në arkën e Tehrik e Jadidit, të njëjtën ditë më erdhi një fëmijë, edhe ai 9 a 10 vjeç, pash që kishte ca dru që mbarti në kokë, mu afrua dhe më tha: "A mi blen dot këta dru dhe parat të mos mi japësh mua, por ti fusesh në kontribute?" "Po," I thash, edhe me njëherë I ableva drujt dhe preva një faturë të kontributeve me emrin e tij. Më pas I ktheva edhe drujt duke thënë: "Kontributet e tua më erdhen, tani drujt të takojnë ty." Allahu I madhërisëm u shtoft pasurinë dhe jetët këtyre sakrificbërësve. Sakrifica të tilla të fëmijëve, pra nga ana e fëmijëve, të cilat punojnë ose shkojnë në pyll, presin dru, I shesin dhe kontribuojnë në rrugën e Zotit, mbase fëmijët e vendeve të zhvilluara nuk I konceptojnë dot, pasi këtu gjendja ekonomike është më e mirë se atje. Megjithatë, edhe këtu ka plot shembuj të sakrificës së jashtëzakonshme në radhët e fëmijëve. Ka disa fëmijë që kanë dhënë të gjitha parat e xhepit. Dikush kishte mbledhur parat për të blerë diçka të caktuar dhe ai nuk e bleu atë dhe parat I dha si kontribute në rrugën e Zotit. Kështu që fëmijët ahmedian në çdo mjedis porriten me një shpirt sakrifikues. Zoti I shpërbleft të gjithë dhe I shtoft edhe më shumë në sinqeritet dhe besnikëri. Zoti I madhërisëm u shtoft pasurinë dhe besimin sa më shumë. Tani do të përmend disa detaje të sakrificës që Zoti I madhërisëm u ka mundsuar ndjekësve të Mesihut premtuar alayhis salam. Dhe mënyra si që janë bërë këto sakrifica tregon se kjo nuk mund të bëhe pa pasur ndihmën e veçantë të Zotit të Madhërisëm. Zemrat vetëm Zoti ndryshon dhe vetëm ai mund të ndiktojë njerëzit, tek të mëdhenj dhe të fëmijët. Një që ka pak logjik, mjafton ta shoh vetëm këtë për të kuptuar vërtetësinë e Imam Mehdiut alayhis salatu wassalam. Sidoqoftë, tani do t'i tregoj disa të dhëna të sakrificave në arkën e Tehrik e Jadidit që janë bërë gjatë këtij viti. Me bekimin e Zotit, më 31 tetor, viti I 85 I Tehrik e Jadidit u mbyll dhe viti I 86 ka filluar. Me bekimin e Zotit, në vitin që sapo e lam pas, antarët e xhamatit kontribuan 13.6 milion pound dhe kjo sakrificë ka një rritje prej 802.000 pound nga një vit më parë. Alhamdulillah. Këtë vit, moneda e Pakistanit është zhvlerësuar ndjeshëm për shkak të problemeve politike dhe ekonomike atje. Zoti e mëshiroft këtë vend, lutuni për Pakistanin. Zoti I bekoft ahmedianët atje. Dhe për shkak të kësaj rënje, xhamati I Pakistanit natyrisht nuk e ka mbajtur dot vendin e parë të tij në Tehrik e Jadidin. Vendin e parë tani më ka zënë xhamati I Gjermanisë, kurse Pakistani ka përfunduar në vendin e dytë. Më pas vjen xhamati I Britanisë së Madhe. Më përpara unë Pakistanin e përjashtoja nga lista e 10 vendeve të para, por duke pohuar gjithmonë se ai e zinte vendin e parë. Edhe këtë herë, pavarësisht se Pakistani nuk e ka zënë vendin e parë, do t'i tregoj 10 vendet e para me përjashtim të tij. Kështu që 10 vendet e para me përjashtim të Pakistanit janë Gjermania dhe pra e dyta siç ju kam thënë Pakistani, pastaj Britania e Madhe, Shabaja, Kanadaja, India, më pas vjen një vend arab,
pastaj Indonezia, Australia, Ghana dhe pastaj sërish vjen një vend arab. Pavarësisht se gjendja ekonomike është në rënje, jo vetëm në Pakistan, por edhe në vende të tjera në përgjithësi, të ardhurat në këtë ark, megjithatë janë në rritje. Renditja e vendeve që kanë bërë rritjen maksimale janë, pra për sa i përket monedhës vendase, së pari është një vend arab, pastaj është India, pastaj Kanadaja, pastaj Gjermania, pastaj Britania e Madhe dhe pastaj Ghana, pastaj Kanadaja, pas Ghanës vjen Pakistani dhe pastaj Indonezia, pastaj Shabaia dhe në vendin e 10 Australia. Për sa i përket sakrificës për frym, 5 vendet e para janë Zvicra, Shabaia, Singapori, Britania e Madhe, Suedia dhe pastaj vijnë vendet e tjera. Vendet e para në kontinentin afrikan janë Ghana, Nigeria, Burkina Faso, Tanzania, Gambia dhe më pas vjen Benini. Gjatë viteve të fundit kisha thënë të jepni rëndësi numrit të pjesëmarrësve dhe për këtë arsye vendeve të ndryshme u jep synimi për numrin e pjesëmarrësve sesa për shumën e kontributeve. Me bekimin e Zotit të Madhërisëm, pjesëmarrësit si vjet në arkën e Tehrik-i Jadidit ishin më shumë se 1.827.000 veta, e që janë 120.000 më shumë se sa në vitin e kaluar. Pra 120.000 janë shtuar në sistemin financiar të xhamatit. Vendet afrikane që vlen për të përmendur për sa i përket shtimit të numrit të pjesëmarrësve janë Niger, Sierra Leone, Nigeria, Kameruni, Benini, Senegali, Guinea-Bissau, Bregu i Fildisht, Tanzania dhe Guinea-Conakry. Kurse vendet jashtë kontinentit afrikan janë Bangladeshi, Kanadaja, Malajzia, India, Indonezia, Gjermania, Britania e Madhe, Shabaia dhe Australia. Sipas të dhënave të qendrës, me bekimin e Zotit, llogaritë e atyre që i përkasin zyrës së parë, pra Defter Awwal, janë gjithsej 5.927. 36 për e tyre janë akoma gjallë dhe paguajnë vetë çandat, pra kontributet e tyre, kurse për ata që kanë vdekur, trashëgimtarët e tyre dhe antarët e sinqertë të xhamatit po vijojnë të paguajnë. Nga që Gjermania zuri vendin e parë, do t'i tregoj 10 xhamatet e para në Gjermani, e që janë Reutermark, Neuss, Penneberg, Mahdiabad, Annesburg, është shkruar në urdu, mbasi nuk lexohet në këtë mënyrë, Kiel, Florsheim, Weingarten dhe Köln. Nga xhamatet e mëdha, 10 xhamatet e para të Gjermanisë janë Hamburg, Frankfurt, Grossgrau, Morfelden, Dietzenbach, pastaj Wiesbaden, pas Richtad, Darmstadt, Mannheim dhe Azelsheim. Në Pakistan, për sa i përket kontributit të përgjithshëm në arkën e Tehrik-i Jadidit, xhamatet e para renditen Lahore dhe më pas Rabwa dhe vendin e tretë Karachi. Kurse në rangun provincial, 10 provincat e para janë Islamabad, Sialkot, Faisalabad, Gujranwala, Umerkot, Hyderabad, Mirpur Khas, pastaj Kasur, pastaj Toba Tek Singh, më pas Mirpur Azad Kashmir. Dhe 5 xhamatet e vogla të Pakistanit që kanë bërë sakrificë të vyer janë, ose pari do t'i tregoj qytetet, Emarat Defense, Lahore, Township Lahore, Kent, Rawalpindi edhe disa qytete që ka renditur Huzuri. Më pas tregon 5 xhamatet e vogla të Pakistanit që kanë bërë sakrificë të vyer, e që janë Vakent, Sabadasti, Kokër Gharbi, Cheknau, Panjar edhe Chonda. 5 rajonet e para në Mbretërinë e Bashkuar janë rajoni i Beitul Futuhut, pastaj vjen Masjid Fazl rajoni, pastaj Midlands,
pastaj është Betul Ihsan, pastaj Islamabadi Region. E për sa i përket kontributit të përgjithshëm, 10 xhamate të para të Britanisë së Madhe janë Masjid Fazl, pastaj Worcester Park, pastaj Islamabad, pastaj Aldershot, e më pas vijnë Putney, New Malden, Gillingham, Birmingham West, Glasgow, Scunthorpe. Për sa i përket xhamateve të vogla të UK-s, ato janë Swansea, Span Valley, Keighley, Welsey Veriut dhe Northampton. Xhamatet e shabave për sa i përket kontributit të përgjithshëm janë si vijon: Silver Spring, Los Angeles, Silicon Valley, Seattle, Virginia Qendrore, Detroit, Chicago, Oshkosh, Houston, Georgia South dhe Virginia. Xhamatet e Kanadas për sa i përket kontributit të përgjithshëm janë si vijon: Calgary, Peace Village, Vancouver, Mississauga, Saskatoon. E 5 xhamatet e vogla të Kanadas janë Edmonton West, pastaj Durham, pastaj Bradford, më pas Hamilton edhe në vendin e 5 Ottawa West. Xhamatet e Indis për sa i përket kontributit të përgjithshëm në Tehrik e Jadid janë si vijon: Karulai, Kadiani, Patapariam, Hyderabad, Coimbatore, Payangari, Bangalore, Calicut, Calcutta dhe Yadgir. 10 shtetet e para të Indis që kanë kontribuar më shumëti në Tehrik e Jadid janë së pari Kerala, pastaj Karnataka, pastaj Tamil Nadu, pastaj Telangana, më pas vijnë Jammu Kashmir, Orissa, Punjab, West Bengal, Delhi dhe Uttar Pradesh. Edhe në Kashmir situata politike është tetë e brisht, megjithatë anëtarët e xhamatit edhe këtu kanë bërë sakrifica të mëdha. Xhamatet e Australisë për sa i përket kontributit të përgjithshëm janë si vijon: së pari Castle Hill, pastaj Melbourne, pastaj vijnë Berwick, Melbourne Long Warren, pastaj ACT Canberra, Marsden Park, Adelaide South, Penrith, Mountwright, Parramatta dhe më pas Adelaide West. Allahu i madhrishëm u bekoft pasurit dhe jetët pa mas të gjithë këtyre sakrificë bërësve. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.